Që i kishte dhënë. Valla gati si barabar, s'du me më thonë asë njoni ma shumë barabar po shkojnë, si paralel po shkojnë. E gruja po bon razi, më do, e burri po bon razi, po shkojnë si paralel. Shumë më ka menue, më ka ra një rast, me thonë, shumë mena, po me thonë sopinje, me një rast. Sopinje që të një katum është, një djalë u martu me një qikë. Aja qika 2 vjetë e gjysë e djali s'ka ardhë, Sloveni u martu ai. Aja s'ka ardhë 2 vjetë e gjysë se kjo të ja këshyr nonën e babën. Edhe ai i shkreti ka ardhë të shpia, i kanë thirrë, kanë ardhë. Edhe për i thojnë, pse? Edhe ai nuk po thot që je martu, po s'kam gru me lëshu. A di që ai rasti që më hinë krye, qysh e dita me po vetë me vetja atë punë. Dola për jashtë aty djalit, i tha, ma falë për qëtë motër, mu, thash, le më unë në shka të bëj. Tha, po, më së shka të ko mo ty, tha ty, du me ta lanë. Edhe hina unë aty mrena. Thash, por është s'du me dënu, veç du mi thonë diçka he. 2 vjetë e gjysë i ka shërby babës e nonës. Veç o në gjendje ky mi dhonë diçka, e hutova ato që tha s'kam gru me lëshue, se kish mësu në i plak ato. Tha i kam një 1000 euro, tha, dhe tesha pja e prejtë, me falmit, bërë më para. Edhe, o da, tash kur hinëm ata mrenët, po thojnë, ka i ratin fije. Tash deshta me nxerr një qikë për i burgë, se qika o konë burgë. Qika martune, do më o konë sëpi, po kjo martune ka pas burrin në Sloveni. Ka pas mim ato, djallë. Me këto s'ka pas kur gjo. Ka e 2-3 vjeta ka nejtë me thonë s'ka nejtë. Tash e kom desh me nxerr pe burgë, se edhe qikat me hi burgë, nxerrin edhe gratë, atë e burrat. Tash e kësi e kom nxerr qikën në një burgit. O e qysh e ranë, fije, nese i dava ata. Mas 2 vjetë e ka ardhë ajo qika, ma ka pru një bakshish, që ka shku të në Zvicër e u ratue, veç Zoti e ti ki ditë se kërkush s'ma ka bo që ato. E më ka pas me të krye për jetit, që kjo qikë pa faj, e pa faj e hëngër qatë damë. Tha në njeri kur ka faj, edhe e gjonë diçka në i bela. Ato e ka gjithë vëlla Masalina. Qa ka ndodhë? Ka pas telashe me grue, me dame, me prelare, me faqe në po ka pas telashe, nuk ka pas stabilitet me qatë grua. Te na e kemi dhonë, e ka dhonë ky Abdyl Hoxha i Deçanit. Ato kemi pas si staraplak. Staraplak është një plak që ja qëllon fjalëve tona nuk le mongi ngon që shfol unë që shfolaj, ai tani ja jep notën atij të mirit. Ai ka thonë, qika i ka 12.500, djali i ka 12.500, barabar, damet. Mu martu, fejune, 6.000. Mirë, por na, do vene, kemi shku të lëshuë. Tash do më të lidhë një sen tjetër. Një mi gjemi ka thonë, bicikla e qërë 100 kila, mja qitë 200 këputët. Ma me shpirti. E dënua njerin sa a parë, një sa se parë. Që mja qitë 12.000 euro, i thotë vëlla mytëm se s'jap. Po mja qitë si të mesëm, i lojnë edhe ata dërzante që aty bajnë mirë shumë. E thëmijën do vene kemi lonë, ju kemi dhonë shumë. Si ka ndesh me unë, thëmijën ju kemi dhonë shumë. Se dhe qanë ka ndodhë. 100 milion ja kemi dhonë thëmijëve. 30.000, 100 milion. E qika e konë të trijet, kemi bo me qysh rritjen, të 18 vjetë, ja kemi dhonë ato. Bile, unë e kom desht, unë i kom plak m'ja dhonë. Sa më bojnë 100 milion? 100.000 euro. 100.000 euro. E ai tha, nejse bilun janë kom dinar tash, erët janë, 100.000 euro. Ai tha, ai plaki, mi lypi 100 mu. Unë për udhë të shku thoshna se ai qika t'i lëshojke me tri qika, jo vetë që hu qiken, edhe qika t'ja lëshojke ati në se deqarësit. Thash, mi lyp 150, du m'ja dhonë. Po sa të mi lyp, thash, s'du me prish. A ma shumë s'muj, a di me hyp. Kur shkum atje, ata s'ditën, a me shpijet jo dek një gjëbagjuni një, tha 100 milion, 100 mijë euro. Thash ma s'më bërë shumë, a një qëllej, tha po t'i falë mi tyje, jo thash mos m'i falni hiq. Unë thash, nuk deshta me m'i falë, se gjynah ish, nejse m'i falën e u pajtu në ndreqën, ja dha parat ai krejt, qikat i ka rriti Sedi Çalësi, në qinë. Të qikat shkojnë shkollë, kry shkollën, krejt, ato qikat të atina, për nejse ai u bo burrë i keq, nashta e din, ai Sagllaviq s'lidhet për shka pse i la që është.